fushës që dinja diçka për fëmijën, dinja diçka, dinja të vërtitësha. Nuk ka qenë fare lehtë. Shiko, Lira, dua t'i kthehem edhe një herë sepse më bëri kureshtar mënyra se si ti e vendose është bërë normale që sot fajsohet shkolla, për shkak se edukimi ka marrë këto 30 vjet një goditje shumë të madhe. Ne bënim edukatën qytetare dikur, duke në pamje të parë sikur ajo nuk shërbente. Edukata qytetare, po puna është se çfarë mësojmë në edukat. Jo, mirë, pyetja është, nëse ti do jepi një mendim, si ta trajtonte për ta mbyllur bisedën tonë, si ta trajtonte, çfarë mund t'i kërkosh shkollës sot? Shkolla ku e ka mendjen shkolla të trajtojë probleme kaq të brendshme, obskure, të vështira? Qytetarinë e mëson shkolla. Në tërë botën dhe në tërë historinë e njeriu, qytetaria e ka zanafillën në shkollë. Je fshatar, je qytetar, flet me dialekt, flet pa dialekt, drejtshkrimin, me të folur me drejtshkrim, qytetarin e mëson në shkollë. Dhe kjo është detyrë e shkollës. E keqja jonë është, të ajo strategjia, po të lexosh strategjinë kombëtare, edukimi është o sektor o shërbim. Prandaj është problemi shkollës. Dhe kjo ngjarje mbase na tund, ku di unë, na shku, na bën një elektroshok që ne të merremi seriozisht me edukimin. Ky rast u zbulua, prandaj është rast fatlum, ndërsa rastet e tjera janë me vjetra raste që nuk i di njeri. Ka vjetra vajza që, shiko, edhe në rrugë të molestojnë, që i prekin, që i fyen, që në autobuze, ku do, shiko... Pra ti praktikisht je duke folur për një kulturë të futjes së duarve dhe të dhunimit psikologjik të vajzave të reja në çdo ambient. Një nënvlerësimi i gruas, një pjesë që është objekti një mashkulli që ai ta përdori, të bëj si të doj me atë, si një lodër. Shiko, ka ardhur koha të merrim me njeriu dhe jo më femra meshkujt. Ka mundësi ta heqim dhe nga gjendja civile atë femër mashkull, po të vëmë janë njerëz dhe t'i vëmë emrat njerëzve. Unë kam përshtypjen që mund ta heqim, Lira, faleminderit, mund ta heqim femër mashkull, të vëmë të çmendur dhe më pak të çmendur ose të rrezikshëm më pas të rrezikshëm. Shiko, çmenduria ka një gjë të mirë se të shtym përpara të madhshmive. Faleminderit Lira, faleminderit që u lidhe me ne në transmetim. Ne tani do të vazhdojmë me Benandonin, sepse unë dua të trajtoj dy tema interesante. Shohim fillimisht siglën.